Shmenduria e Mark Babanit në kryet e bashkisë Vaudejes nuk nje as kufi dhe as limite. Plot 750 milion lek është vjedhje e rallës që përgatuhet brenda kësaj administrate nga taksat e banorve të bashkisë Vaudejes. Shërbimi pastrimit dhe largimi të mbetjeve urbane, shërbimi cili kryet nga vetë bashkia, tashmë në përmjet të ndërimit do t'i galoj kompanive private dhe oligarkve të lidhur me pushtetin, të cilet po përgaditen të grabisi një shumë të konsiderueshme në vend të shërbimit që do t'jo ofrohet qytetarve. 250 milion lek në vit është parashikimi që Mark Babani ka bërë për tendrin e fjalë për 3 vitet e ardhshme. Në një kohë që ky shërbim kushton vetëm 80 milion lek në një vit duke përfshirë të gjitha shpenzimet, dhe që kryhet nga vetë bashkia dhe mjetet me fuqinë punëtore të saj. Me këtë tender, ka parashikuar që shërbimin e largimit të mbetjeve urbane do t'ja ofrojë dhe njësive administrative të mal e shlak, pjeset e cilave janë zonat e thella, të pa aksesueshme me rrugë, e përpasoj as ka mundësi të shtrihet shërbimi i pastrimit. Njësit të mal, vignel dhe shlak janë parashikuar që të pastrohen në masën 90% dhe banoret e të gjithë e din mjaft mirë se si shkohet deri në fshatrat e këtyre njësive. Dhe në shumë për këtyre fshatrave nuk ka asnjë banor të vetëm. Por abuzimi nuk ndalet këto. Mark Babani ka vendosur si kriter që mjetet e pastrimit të jenë prodhimi vitit 2005 e sipër, kur banorët e bashkisë Vaudejes e din mjaft mirë se kjo bashki ka në dispozicion dhe në pronësi të saj gjithë sistemin dhe mjetet e vitit 2014, shumë të përshtatshme dhe bashkohore për këto shërbime, të dhuruara nga partner ndërkombëtar si përfitues të projektit për bashkinë Vaudejes dhe kontribut i taksapaguesve. Ky është një tender abuziv që vërteton hapur se objektivi i rilindjes është vetëm të vjellë qytetarët dhe jo t'ju shërbej atyre. Dhe vërteton hapur se banorve jo ofrohet mashtrimi dhe vjellja për kur shërbimi. Këtë tender pa kriter, me qindra miliona lek, do i grabitet banorve të bashkisë Vaudejes nga taksat e tyre. Partia Demokratike, Dega Vaudejes, nuk do të lejoj që të ndodhë kjo situatë, dhe reagimi i qytetarve do tjetë përgjigja më mirë ndaj kësaj sjellje arrogante, grabitse dhe denigruese ndaj banorve dhe taksave të tyre nga bashkia Vaudejes. Ftojmë prokurorin të nisë me njëherë hetimet dhe të ndalë këtë vjedhje skandaloze që po përgatitet të bëhet banorve nga administrata e bashkisë Vaudejes. Faleminderit.